Bashkë me temperaturët e larta, muaji I gusht prodhoi një seri aktivitetesh të larmishme kulturore ku natyrisht dy prej tyre spikatën më së shumti, Shkodra Jazz Festival dhe Land and Sand Art Festival. Të dyja këto festivale morën vëmendjen më të madhe pa lënë më një anë asesi evenimentet e tjera kulturore jo më pak të rëndësishme. Shkodra Jazz Festival mund të konsiderohet si vazhdimsi e traditës së nisur 17 vite më parë, pikërisht në 2005, ndërsa ky është festivali vetëm në vend që I dedikohet tërsisht muzikës jazz. Ai erdhi me risi këtë vit për shkak se në të, përveç artistëve të njohur që morën pjesë, ishte edhe grupi të rinjve që u përfshin për herë të parë në këtë eveniment. Ky festival solli atmosferë duke mbushur sheshin para bashkisë përmes koncerteve të zhvilluara. Risia më e bukur duket se erdhi nga Velipoja, ku për herë të parë në Shqipëri ndoshta edhe për te u zhvillua një festival dedikuar skulpturave me materiale të tokës, ku turistët dhe pushuesit e plazhit më të madh ranor në vend patën mundësi të shijonin veprat artistike të rërës nga disa prej skulptorëve vendas dhe të huaj. Portrete si ai I Nën Terezës apo mozaiku fitues në Grykderdhjen e Bunës janë fiksuar tashmë si imazhet më të veçanta në këtë edicion të parë të festivalit. Muaji I gusht solli edhe dy koncerte të tjera të verës, si ai I natës shkodrane dhe ai I artistit të shuar Frederik Ndoci. Të dyja këto koncerte sollën magjinë e këngës shkodrane tek gjithë secili prej të pranishmëve. Gushti ishte edhe muaj I fotografisë për shkak të ditës ndërkombëtare të fotografisë në këtë muaj, ku Shkodra është e njohur për familjet e kthyera në dinasti në këtë fushë. Megjithatë, duhet pranuar që organizimet artistike për këtë ditë, domethënse në lidhje me historinë dhe traditën e qytetit në këtë fushë, munguan. Përpara kemi një tjetër muaj, shtatorin, që vëmendjen na e kthen tek institucionet më të rëndësishme të kulturës, si Teatri Migjeni, Galeria Arteve apo Muzeu Historik I Shkodrës, e shumë të tjera. Për të nisur sezonin e ri të aktiviteteve kulturore si një pasaportë e mirë për qytetin.